Në kullën legjendare të Isa Boletinit. Këtu ku ndodhet edhe varri I Isa Boletinit, është pjesë e kullës, po është shtëpia muze. Një shtëpi muze kjo që ka objekte të ndryshme, sidomos materiale arkivore, të cilat tregojnë veprimtarinë e Isa Boletinit, si dhe origjinën e familjes dhe dokumente autentike, të cilat janë të vendosura këtu mbas disa vitesh, të grumbulluara në të gjithë Shqipërinë këto dhe nga institutet dhe institucionet e hulumtimeve të historisë të Shqipërisë, ku patjetër figura e Isa Boletinit zë një vend nga më të rëndësishmit dhe nga një vendet më kryesore të historisë të Shqipërisë për liri dhe pamërsi, sidomos për pamërsinë e Shqipërisë. Kulla e këndës së patriotizmit shqiptar dhe pamërsisë, Isa Boletini. Regjimi komunist është transferuar në shkollë fillore. Por para kësaj shkolle, Isa hap shkollën e parë Sipe në anë të Mitrovicës. Edhe në hulumtimin e Ministrinë e Arsimit, atë që është një nga shkollat e para Sipe në territorin e Republikës Socialiste. Pra viti I parë që hap Isa shkollën ka qenë viti 1899. Se në hetima në perandorinë osmane, çfarë drejta kanë pasur shqiptarët, dhe me mundim edhe me sakrificë kanë arritur që shka me sotë. Për Isën, ndoshta nuk ka shumë kohë me shpjegu historinë e kemi lexuar edhe, po ne trashëgojmë historinë prej dorës parë, sidomos nga nipi I tij nga përshkrimet e tij, një profesor që është I begatshëm tamam kështu pasurim origjinal që cilat ai kanë ndjetuar. Isa I kishte 9 djemë dhe 5 vajza, 14 fëmijë gjithsej, do të thotë janë shkolluar në shkollat më të mirë në Evropë, në Stamboll, në Rom dhe në Vjenë. Nga 9 djemë sa I kishte, kanë qenë 4 oficera, një ka qenë avokat dhe tjerë kanë qenë në shkolla pedagogjike, plus asoj edhe nipa të tjerë që ata me buxhet tina të thotë I ka shkolla. Po këta e ka një rrugtimin e babait tyre, për arsye amaneti I politemve ka qenë shkirimi I gjitha troja në Shqipëri, si në Maqedoni, si në Kosovë, deri në pazarin. Mirë po, pasi kanë kundërshtu regjimin e ashpër sërbo komunist, ka qenë një hakmarrje pa shlirime, do të thotë djemë të Isës 4 vritën nga regjimi, do të thonë me rezistencë, të tjerët burgosin çak edhe gratë e familjes tona nuk I kanë kursy duke burgos. Gjyshja ime 2 herë ka 3 muaj ka qenë në burgën e historisës, po ashtu edhe qika Axhit babës, dhe do të thotë pjesa e familjes tona nuk I kanë kursy. Ndërsoni ju vizitën e batalionit të kontiku kullës legjendare të Isa Boletinit. Edhe pse kjo vizit nga ky batalion ishte dashur të jetë shumë më herët, jo vetëm në 20 vjetorin, po ishte dashur të jetë në 5 vjetorin, 10, 15, tani edhe në 20 vjetorin, po është e mirë se orë dhe është shumë e vend, e juve ju dëshirojmë sukses, ju prifte mora, e ju punoh mendja shëndeti. Sa frymëzuese është figura e Isa Boletinit tek rinia sot? Nuk është në nivelin që është dashur të jetë, jo vetëm Isa Boletini, por nuk janë asnjë figurë absolutisht, e posaçërisht Isa Boletinit, pasi që shumë pak flitet për to dhe është flit deri me tani. Çfarë vendi ka zënë deri tani figura e Isa Boletinit në historinë e Shqipërisë, historinë e re të Shqipërisë? Për që të tren nuk po mëjmë të tregu kur gjë, po për atë vjetrën edhe deri me sot që është shkruar, nxanë në vend, për ka sirë të nxanë vendin e duhur, vendin që I takon Isa Boletinit. Çfarë mesazhi mendon se përcjell një vizitë e tillë në këtë muzeum për brezin e ardhshëm dhe për ata që vizitojnë për herë të parë? Unë nuk kisha mujt me quj mesazh, po porosi edhe porosia është dhe ishtë dashur të jetë dhe në për të gjitha shkollat të ketë fotografi të Isa Boletinit për me arrit vendin ku duhet të jetë dhe për të informuar rinia e jonë shqiptare. Unë jam Halit Barani, kryetari I Këshillit për mbrojtjen e drejtave dhe lirive të njerëzit qendra rajonale në Mitrovicë tash e 30 vite.
prekaz o trim, edhe sot je komandanti im. Buza ndridhet në vaj, mos në qërto pse qaj. Deri në fund kësaj bote, sarohet lavdia jote. Japim besën para komit dhe para Zotit, se pa kur syre e të fare, do t'i mbrojmë të ka shqiptare. Qereza! Nuk e ka me ardhë këtu, o Zotni, në palat të Londrës kura me ty, veç me të tani more se ka shqiptari. Nga kulla legjendare e Isa Buletinit, në buletin Bekir Sina.